el drama Simaniak, Simaniak, kontrollon çdo test, kuj do i deklarohet dhe kuj do i deklarohet. Po këtë ku, këtë ku e faktoni, doktor? Janë 10-ra, 100-ra raste që s'marin përgjigje, pa kaluën 10 ditë, 2 javë. Këtë përzgjedhje që bën Rama, ku e faktoni, doktor Berisha? Urdo? Këtë përzgjedhje që sipas jush bën Rama, për kë do deklaroj dhe kë jo, me çfarë faktoni? Atëherë ja u them unë ju. Ja u them unë ju. Shumë drejt pyetja. Për 6 muaj me radhë, u ndaluve. U përqendrua testimi vetëm në duart e ish kunatës. Motrës së Delina Ficos. Do më falisht, e cila nuk është epidemiologe, e cila ka qenë një pneumologe e respektuar, por jashtë besuar drejtori, drejtimi Institutit Shëndet Publik. Po? Pra, jashtë botuar, si që jashtë besuar burit të ri të Delins, ministrit familjes Tuçi, posti ministrit bujqësisë, që absolutisht nuk din se ku bie, ashtu u besua edhe zonjës Fico, drejtimi Institutit Shëndetit Publik. Ju lutem, tani e prova, të dojnë prova. Po pra, prova, po. Po. Prova, që kryeministri një vendi të marrë vesh testin pozitiv të kundërshtarit ti, kjo përbën një krim të rënd mjekësor, një shkelmim të sekretit mjekësor të betimit Hipokratit. Dhe këte bëri ish kunata, i qoj ish kunatit testin e Edmond Budins. Ju lutëm, nuk ka akt më të rëndë, dhe a i pa përbajtur nga urrejtja që ndjente për Edmond Budinen, ja u bërit publikut shqiptar dhe botror të ditur se i doli testi pozitiv. Çdo njeri ka të drejt të ketë të garantuar nga shërbimi mjekësor privatësin absolute të dhënave ti mjekësore. Ka të drejt të publikoj ato që donë dhe të mbaj për vetë ato që nuk donë. Po ja që ish kunata, i hap zemrën ish kunatit dhe i dërgonë me online sekretet mjekësore të kundërshtarëve të tij. Mund të t'jap shumë raste tjera, po ky është rasti më flagrant. Ky është rasti që kemi diskutuar më shumë. Doktor Berisha, sigurisht, sepse ai ishte një kundërshtar i ashpër i aktit primitiv që bëri kreu i ekzekutivit me Theatrin Kombëtar. Ai filloi një betejë epike në mbrojtje të një vlere të madhe të qytetërimit perëndimor në kryeqytetin e Shqipërisë, Teatrit Kombëtar. Doktor, në fazën ku jemi, për masat e përhapjes së virusit janë shumë herë më të mëdha. Gati-gati i kemi haruar këto të njerëzve të veçantë, qoftë edhe të një figure, sikur se është regjizori Budina. Ju, çfarë do të bënit ndryshe për të mbajtur nën kontroll situatën? Në rast të se, do të ishit në krye të saj, normalisht. Zoti Basha ka pa dhe për dhe opozita kanë paraqitur një plan të shkëlqyer me 6 pika dhe unë do zbatoj atë. Por, ka për llogaritje kosto është ai plan financiarisht realizohet, Zoti Berisha? Mund të them ju, emergjensë është së pari, testim masiv, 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 që këtu edhe para 3 ditësh, Gjahili Surrelit mbante leksione antitestim, akuzonte ligjin ndërkombëtar të organizatës botërore shtetësisë, ata që kërkojnë zbatim e këtij ligji, si njerëz që janë të lidhur me kompanitë që prodhojnë testet. Ky xhahil nuk kupton se testi është diagnoz, se testi është shpëtim jetës sepse është mjekim, sepse testi është parandalim i infekcionit, sepse testi është një instrumenti më kryesor për kontrollin e pandemisë. Ky xhahil nuk arrin të kuptojë
se eksperimenti i lënjes në natyrë të zhvillimit të pandemisë të shtoj dhe vendi që e praktikoj këte është rikthyer tani në kontrol dhe saj. Po, Suedia. Pra testim. Së dyti, është Edi Rama, Juli, po? Që përqeshi dhe u tha shqiptarve mos bleni maska, mos shpenzoni para për maska. Në një kohë kur, maska në të gjitha kohëra ka qenë mjeti personal i vetëm i mbrojtjes nga infeksionet infeksionet ngjitse. E keni një apel për qytetarët që ta mbajnë maskën, doktor? Urdhroni? E keni një apel për qytetarët që ta mbajnë maskën? E kam bërë me 10-ra 100-ra herë dhe e përsëris me 100-ra herë të mbajnë maskën.